Pueden de jo aquest discurs polític primitiv nga majoronca, këtu ose dhëtë me konstatu që raporti i Departamentit Amerikan shtetit për rën, ose këtu raportin e ka shu qeveria Mongolis, sepse me besu të ju në rëna që s'ka këtu korupcion në kohë investime direkte të huja e tjera, ma zë më keqë, atërë kjo një farë përshtypje që ju po më ndërni që një të full me këtu. Këpëton, dele, këpëton, qytetari, qytetarit Kosovës nuk i ka triumfu i racionaliteti alo për më bodele, a kupton? Ata po ikin se s'ka vanet punës, Martini është aferë korruptive, milionëshe, faktet janë dritën e djelit. Nakip Keku është aferë milionëshe, kontratat një bërin mërë janë 204 milionëshe, ujnë në toksor, 3 milion mi falë, e tjera, më që me thonë, s'ka këtu korupcion, unë e kuptej që tash dhe kjo zërzelit e fëshodhës gjedhore, a bo, mas bo, në deputet, ju kanë kopë, me bo në i votë, po me që ta dejtë që tupë, se komenu që...